差不多中国人我就我就我就想不起来Oh, lo, hey, bello, hey, on est direct du menai, c'est du truc en choc. Oh, fallait m'énerver. Ah, fallait m'énerver, bro. Pays sur dit, comme un trousse à qui ça n'y a, c'est clou. Cool. Eh, tu vas bien ramener le dîner, tu vas ramener le dîner. Et tu viens, c'est ça. Tu viens, c'est votre casse. Ah. Si, t'as mon achat, bota. Et bien, voyez, quel. Mercedes. Mercedes? Pouf. Mercedes, dit, c'est clos, le, c'est, t'es, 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 خم لکیرم دوست من منو از خانه بوم میکرد خم منو تک منو سکو خم منو پارکینگ اکنون زیاد اون نی پارکینگ گاز دور است هم سه دم بود و شف داشت ایم ما رویت کیر نده دیدن نوت شی بور وش چه زبادم سی اپریک دیگه کیرم با واقعی وش اپریک اونیم تو لازم دی اونیم شم یه نرفت بده همستیاری O tu te pagui mă stand de ordă de severist că o să vă stăm. Deși ne arăchi pe mie în mult. Fale mine iară și s-au dut ne caoleț. Da, s-a băut atât mă pun parche. Dobre, va noi, fale mine iară, e va malea. Pa, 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 Ah! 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 Shkur mu shknit, be. Hup! 200 euro! Për lesin për uj, bre, hajvona, bre! Të në leotën, bre! Jo! Au! Ew, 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 ew! Kon nuk leon, bre! Kon nuk leon! Wow! Wow! Oh, oh, honor! Oh, shit, you chico, как honor! Oh, Hajde. Opa. Bia. Tashtë. Hajde hamomin tash. 200 euro. Let's buvësi. Cë e klas. E, pa në pas kisha ore. Kisha ore. Oh, për të qelë ka sujtë, bre. Oh, për të qelë ka sujtë. Oh, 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 Stufers. Stufers. Så sa hati, men vi finns nika med boken. Med boken.
buchen, mai buchen, mai buchen, mai buchen. Apa, pa, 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 pa. Duhet me otash, aja? Duhet me otash, si basoj. Hajt. Hajtash, hajtash. От дрець, от та тонкеша, стріс. Дрець чи землю, не гон та ти. Чи кур ти швія спота? Кур, нотом почина я сток інджіпи хопи. Шкок я ти, ідіоти. Се си висяй. Ера ю коси ти. Шага боє. Те ка бо не зді, ка бо кер. Ти ме гор мируй та ти паркинг ти пер 200 евро. А мрдиш, а мере ум. А зоти неруй дичка ля. Фмія бо мрдзітен. Оне та нотом ту кой. Sen s'pëkëm, s'pëkëm arengat, kër s'pëkëm një gjë me ba që shduhet. Kallëtëm për zhauten, kallëtëm për zhauten, po zhjotin. U buri jam dhe po shajem të hika, po zhjotin. U paske bo si zhodja për ta, për ti, u bo mëre për ti. Kallëtëm, kallëtëm. Po ku shajem të hik, zhodja Lukasi. Ma bre po zhjotin. O zhët kër bashkë të më pëbohon. Ko, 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 ko. Aj sa i di la peri, kër s'pi le bashkë, se vaj pëdojn. Ne, po, edhe zhodja shpi kruhet, Një që pëthëm, në një herë, hajke, bënë gati, me di të, e më sharra, sante, ka dhejt e gjysë asot, mesit mërë në zhodja. Meri, bima, tjetër bugë, bima, bima pak ma tazë se, pak shë pasur gulli për më thajkja në një një. Dhe se e pruna u të. E, po të shofë të fa në gjese, për cilë e mirë zhodën ke shako, e vjen e ma ka dhe në të mira, bërë vesh. E, një të burë janë, ej, Patin, është më t'ja me Lukosin, u përshin. Oj, zët, hej, notën e mirë me sërra. Hej, zët, hej, zët, u vallohi. U vallohi, me vullnet ka meru. I vallohi, me vullnet, me vullnet, me vullnet. 200 euro, për shakuj duve, no. Unë jam i knoqin me 200 euro, se lici me ciklos. Haj se kej që ta me ciklosa e me Mercedesa, ju del! Ju del duqi! Pse? Unë e vlej rahat! U strem në nautën! Tërët për dhe në lëqëj, asmanin, se e s'kumbo kur gjo! Oh, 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 oh! Shok, mi. Ha, pa t'i gjoni, ama, pa t'i gjoni. A bën me dojt, pëtu me shti kjerën mena. Ka me shti? Parku kjerën. Po s'ka me parkua. Që me parkën hamomin, me parkuni. Se më qështë e jo që kjo? Qështë e jemja? Po. 200 euro në e pagupna. Përku, përkua? Po, Mercedes, C-Klot, lieci që të komi prume. Po, është shtetit. Kuna? E shtetit është kjo. E shtetit? Po. Ka shetit? Po qysh me djallë pa ti kjo? Qysh ka? Unë duhet t'i kol me një kjerën, unë paguj tatimin, paguj ato. A dhe t'lude? Ej, e shtetë, apo dhupo? Po, pse? Shka kosët, dresht një këtu. Unë e një parking qëtu. Qërë mësëm shtetë se zapo i krejt. Kjo është pika kërë këtu, kënë zonë banese dhe tashë dhe këto. A dhe pashë zotin që, hajtë. Ka pi këtu, se ne edhe. Po ti? Kjo, unë di me anë i bo që që po thëm. Shka din? Për i dore 200 euro, nëse mërë gjovë. Atje, atje, atje. Ka mërë atje? Ska mune mërë kur gjomare këto me ty, kape këto. Ko kape? Ko heq? Jo, ti ki me kape, jo e se unë i dhiri ata. Thiri këndush, hajtë thiri. I dhiri unë e këta, bare më angële të qojnë piktujt. Ja thiri edhe gjarë një ndash thiri. Ju lutem, kanë zonë parkingu njeri, unë s'pëti që ka me bo me të. Thire këndush! Jute, me janë një, nga këne, nga këne. Ja, është ka thire Hagen, hamomin, Hagen dire, vëllohu i kurrit. Jute, a, se një mësuju, një mësuju. Kanë zonë në parkingu aty, në parkingu në shtetit. Unë një parking e zona, ata pinë zonë kretë atje, tanat, e? Ata të bajtë s'po gudzani, s'pjamon, e mu për një krevet këtu. A, kuku shkajri ju, a, kuku shkajri ju. Ew, kënë nuk leonë, mëre. Nuk s'lion.
gjene shu, shu i timare! Ma më mërë kja! Hej! Afro! Vërë ti e jetë! Vërë ti! Tu më rëjë më më ngëne pa kapru! Uë e vallu! Uë e vallu! Uë e merë! Uë e një dhe satu! Uë e vallu! Aha! Uë e më hapo, ma! Uë e vallu! Uë e ti e! What? E këti korupcioni, e zhotës, e kërejt, pësë!